Serios, vlerëtari madhi qësë shqiptare, në përgjësi dhe në veçantë shqiptare të Maqedonisë. Gjeneratat e reja, vlerën e paraardhësve shohin kur si kanë ata, ose kur kanë vështërsi të mëdhaja në çështje ndoshta shumë më të vogla se çështja kombëtare. Veprimtari Arvo Xhaferi dhe gjithë veprimtarët tjerë shqiptarë, dy çështje kanë dhënë kontribut që të jenë pa diskutueshme. Rrujtja dhe kultivimi i identitetit kombëtar të shqiptarëve të Maqedonisë, trashëgimi intelektual, mendoj politik, i rrugës shqiptarëve të Maqedonisë drejt vlerave perëndimore, drejt civilizimit perëndimor. Duan gjithë bashkë shqiptarët përgjithësi, po veçantit Maqedonisë ta përkujtojnë Arvon Xhaferin, vetëm kur të shohin këta përreth nesh të tjerë se çfarë probleme kanë me identitetin e tyre kombëtar dhe me hamendësime drejt civilizimit perëndimor.